Shtyhet vizita e kryeministit Rama në Beograd. Beogradi e dëshiron vazhdimin e dialogut me Prishtinën, thot ministri jashtëm serb Ivica Dačić. Klubi futbolistik Feliza i mposhti vllaznimin e Gjakovës me rezultat 2-0. Eco Fruit, krahas cilësi superiore tani edhe në paketim të vogël e megapak, për përdorim të vazhdueshëm në piknik, shtëpi e restoran. Kompania Alpetrol, me traditë lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfin, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në Hantëri të Shtimës dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Dini Kompani. Dini Kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si edhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtin, në magistralin Ferizaj Prishtin, si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në qëto pik të ujet. Uj i lupeten. Vizita e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama në Serbi e paraqartë të zhvillojmë 22 tetor është shtyrë për datën 10 nëntor. Përmes një njoftimi nga zyra për shtype kryeministrisë shqiptare, bëhet e ditur se deri te vendimi për shtyrjen e vizitës erdhi pas një bisede telefonike mes kryeministrit Edi Rama dhe homologut të tij serb Aleksandar Vučić. Ata ranë dakord se incidentet që shoqëruan ndeshjen e futbollit Serbi-Shqipëri ishin të jetë të padëshiruara. Mes dy kryeministrave mbeten mosmarrveshje të qarta lidhur me atë që ndodhi, por ata u pajtuan që nuk do të humbin mundësinë për të takuar e për të punuar së bashku në funksion të stabilitetit rajonal, sqarohet nga zyra për shtyp e kryeministrisë shqiptare. E në ndërkohë, ministri në detyri punëve të jashtme të Kosovës Enver Hoxhaj ka marrë ftesë për të qenë pjesëmarrës në takimin e përbashkët të homologëve të tjerë nga Ballkani Perëndimor, që do të mbahet në Beograd. Këshilltari i ministrit Hoxhaj Bashmir Xhemaj ka thënë se kjo është vazhdimsi e takimeve dhe zotimeve nga konferenca e Berlinit për të thelluar edhe më tej bashkëpunimin, marrëdhëniet konstruktive mes vendeve në rajon dhe për të shtyrë përpara projektet e përbashkëta. Ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić thot se Beogradi e dëshiron dialogun me Prishtinën, por aktualisht pritet konstituimi i institucioneve të Kosovës. Theksoi se Serbia e dëshiron vazhdimin e dialogut dhe implementimin e plot të gjitha marrëveshjeve, ka thënë Ivica Dačić me rastin e dyvjetorit të fillimit të bisedimeve të Serbisë me Kosovën në nivel të kryeministrave. Shqipëria sot e ka dënuar ndezjen e flamurit shqiptar gjatë një takimit të futbollit në Serbi në incidentin e fundit në serinë e rritjes së tensioneve politike ndërmjet Tiranës e Beogradit pas incidenteve dhe ndërprerjes së duelit për kualifikime në kampionatin evropian të futbollit ndërmjet Serbisë dhe Shqipërisë në Beograd më 14 tetor. Ministria jashtme e Shqipërisë ka kërkuar nga autoritetet e Serbisë që autorët e këtij akti të sillen para drejtësisë dhe u ka bërë thirrje politikanëve serb që
ta distancojnë vetveten nga aktet e tila që janë të dëmshme për të ardhmen dhe stabilitetin e Ballkanit. Agjencia AFP raporton se incidenti i fundit ka ndodhur në ndeshjen futbolistike në Serbi ndërmjet Partizanit dhe Crvena Zvezda në Beograd, me që rast simpatizuesit e ekipit mysafir Crvena Zvezda janë fotografuar duke e ndezur flamurin e Shqipërisë. Sot shënohet 11 vjetori i lumturimit të nënës Terezë, simboli i përkushtimit ndaj të varfërve dhe të dashurisë për Zotin. Çdo 19 tetor, veçanërisht Shqipëria dhe India kujtojnë për vjetorin e lumturimit të nënës Terezë, Gonxhe Bojaxhiut në Vatikan, e cila nuk është vetëm fest liturgjike kishtare e së lumes nënë Terezë, por fest kombëtare e saj. Kjo dit me të drejtu shpallë dhe festa e të gjithë shqiptarve, por në të gjitha vendet kujtohet si një prej personazheve më të famshme në botë, si murgesha që ndimoi të varfrit në Indi. Klubi futbolistik Feriza i shënoi sot fitoren ndaj vllazimit të Gjakovës me rezultat 2-0. Golin e parë shënoi Denis Kuka në minutën e 39 pas një goditje të topit në drejtim të portës nga Dardan Bytyçi. Kurse goli i dytë erdhi një minutë para përfundimit të kohës së rregull të pjesës së parë përmes gëzimrusit, pas një shërbimi të mirë nga mbrojtësi i majtë i Ferizajt Dardan Çerkini. Klubi futbolistik Ferizaj përkundër fitores nuk ka arritur të dalë nga fundi i tabelës.